cilat martesa kanë rezultuar më të suksesshme, ato me dashuri apo me shkuesi? Të dashuria me bab, dashuri kurvash, jam, që ka të dashurinja, po ka të dashurin në këto, ndë hejtë, pak e zëtë ndë hejtë, në hejtë borë ndë hejtë, që e ardhë në gjapë më loge, pëshën të ronë, në shkatron në vinë, që e vetë në shkonë spital të mysin, të desin, shkonë spital të matonit të mysin, pusin. Të dashurin, dashuria ka vdes, ka dashurin, mos i do për mysin. Nuk kam, ose keni pa zinë pa imon, nuk keni zëtë për e një halë. Nuk e njëtë. Se që ju ka maku vetë të jush, në zoni, libri në zoti, sa Allahu, zoti, a i mos, ju bëhë të kërbonë. Aje ka kryu robin, aje me robin. Nuk keni për të dzuke të jetë, se keni... Nuk keni arë për dinë e imon, so. Keni arë pa zinë e ponë. Si që keni shpirë në zëmë, shuka për të halë në zoti. Pjo ma mollë ka arë, pjo ma mollë ka për të, Shofshi, ma fukë, një lovë.